O mi goca, qa boni? A doni me vajt në pub mi? Me pi koktejla mi, se ne na lën me hy se jena çuna Tirone. Po mi, jena çuna Tirone. Jo, faleminderit çuna. Mirë, mirë me budallaqe, qa don? Don me vajt nga QTU-ja mi? Me ble rroba mi, se ne kena biznes, se kena dhe pare, jena çuna Tirone. Po mi, jena çuna Tirone. Seriozisht nuk jemi të interesuara. Okej, si të keni qejf. Mos doni të vente Tajvani. Ulemi afër shatrivanit. Bëjmë edhe fotografi, po të doni, se kena aparat fotografik. Jena çuna Tirone, mi Po mi, jena çuna Tirone. Shiko, ne nuk do të hypim në makinën tuaj sportive, kështu që na lini rehat. Ue, shif atje. Në rregull, po këtë herë do përdori një plan tjetër. Në rregull? Okej. Ej, goca, doni me bo gojore mi, se neve marrim dhe një limuzin. Po, marrim limuzin. Shkojmë me limuzin nga liqeni, dhe ndërkohë që ju boni gojore, ne dëgjojmë muzikë tallava, se jena çuna Po pra, Tirone. jena çuna Tirone mi. Po ashtu zotin s'na doli gjë. Po besa Lush Marku, kthena në shpaj më mirë.